abbiamo letto il diritto del profilo nel partizano. Io ore, a io e per mia, visto faccio tu strigione, a tu c'è scultore. E ti sei proprio pulmo, perché si visto il gentile per me. Ore, lo fa passare il tuo mio abbo, tu hai già messo l'altro, si ci prende là. Vetani viene pre, e si da reclamato su una rivoluzione storica. Oi, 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 Stanza, të shi qikon në i faqe nga lutë nga i të dobre. Po kërë ti nuk ujbi ajo? E po grisa më kjerë të anise, do i klo palitit edhe, po se i quaj klasë të rab, nuk quet më kapitejt i skuadrës të klasës. Ashtoj, ashtoj! Bravo! Se duhet të bëni kështu, nuk mi afton ferërin do përshin të bëni zotit për duajt edhe të gotisni. Nja, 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 ty e doba nga toba dhe netës. Ore, po, të si ku si me i ka qeto me i vjetë ka? Ama nga feti, ata nga ka mundur frejë rresht. E, pa të si shte linti, pra u kemë të kej për e rjoni. Si të rjo, more, atë të të zbrisë, të pa jeshtë qullu. Po jo, po jeri omi të gjevitit, po roja famos! E, ku shikë e rjovë, po, tele, a i një kumua, qërë të ujtë sa të tërë në aja, po? Po, po, e si, o, edhe duke e ndirë ku me vrapre, ku shenë kemba të ku gje faqja! Gje faqja! Po, ku shami, mo, o, misra! O, Sara, o, Sara, po, prit! Po nuk e kisha me t'u zarë, do t'i sa maj lindën! Këtë ratë në shku pa, kjo si edhe është e pato në rëzë. Se unë të shparja? Ti! Ju jeni njerës me të veta. Jema! Jemi me i katë mishe me vete se po umbë. Keqe kemi. Mos një për nga shtë më për së njështë. Bije, mami.
Миши, и мириш ме со дича хаја. Пропуштошу нек, да не жупу там дем дошто ги. Сиха ме бисира, рада по јо. Па са неке ми пјотош и ме ту мирајќа на хаја не да миши. Па кеми, кеми, па нумра ми ни нерка. Лана, кнум ти трн, па шуне макарона на хлопи. Па миш ме батате. Батате ме миш? Се, скритар. Си чекай стој. Mi shme patate, e shkuresh plot me mish gjela, edhe i shtenjë sot patate. Dhe sa patate me mish, e shkuresh plot me patate gjela, edhe i shtenjë sot për mish. Ha, si është? Patate me mish. Lenti? Ha? Që shkjoj? Po shkjoj të më tura? Nenë më vëra. Bila me bila. Oho! Lenti, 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 kështu asu? Ma lohu tokë, ma lohu. Që keni ka pozguzo, njëri të një spina vej? Ashtu që një ti që e dhe ka? E të topi si qantën e shkollës. A te, e të qantën e shkollës si topi. A sa ti se bërë, ma ti. Në shkullesh të presorardi, ma he. Oho, sotëri, u rritë tja. Kërë e në rritë parë, të që është të duke në nëndë, ha? Gjede pas lipa dhe gjede. Ske bërë një sejtë që këmë si skolla. O, në shkrejta. Si o me i kua dalë të në lipa dhe në duhet të bax, edhe nësë të dhe asë në re. Po pëse më qërë thash? Qërë të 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 ashtë më shumë? Në refare, më skolë më. E, dhe, daj si kur të rada vanu të ashtë, për. Mjëllë e dhe sytë, si kur t'i po mjëllë e sytë, asë më shikon, asë më të gjohë, farë. Jamë, njacë, nuk do dhe diri duke berë dy pun ka shpje ndo në qitë me tarta bicha aty. Ashtë të mirë e benë, sa? Se duhet t'i shka që keqë? T'i shë që mami nuk është mirë? Kur së është mirë, more? Ajo, bënë koto, t'i vaj shta prej t'i duke. No. Gjohë, më duhet një besë. A dhe së vajta në vend, ti mora tërra. Lenti nuk kemi. Nuk është që s'kemi buk të ham? Po si s'pas kemi? Po pensioni që t'pat më ndabdi. Rom ka shumë e ti. Tani, mos të beru buda dha mua, ha? Lenti nuk kemi, po të them. Dera s'ti duen për në shkollë. Kristine s'ka bërgjën për verë dhe është viti parë. Ti e di që ati duen roba. Shtëpia, drita, tu, i të lutem, Lenti, rritu. A, do me thënë nuk tu s'ky fare. Po vete ke pa i vete, se vajte dhe e le, babin, se në të përqenë e kubërtiste. Po rogën e ti kusë do të jakin ta mja, po... Lejti të lutem, mos e nisë të diskutimë së të dejas. Do të anisë që të shkeme te, ti, ta dishë. Babin e da, me shkjo bende si histerike, dhe ta nga shesë kur tishin të gjithë si kjo. Ose mi e bleket, ose i ka nga shpia, mare veshë. Po bollore të skarlove, që sheshë nuk është mi mami. Mos ma ngrisari muar, lekur! Yeah, I'm a cop, says this dog!
A mos ja fut kota mi, qker nuk shur, pse si e ndruan? Mos nuk duaj që dojnë vash prap të mi. Nuk duaj, ajo, ka që mështira që ta duktuar. Po pse more shfarë? Mendon se do na mundi. Mora reshja i gjati, nuk dojnë. I gjati? Po, e more, e, Mr. Galop 14-s. Epa, do thot që i kemi të mundur. Epa, mirë një lekë të amit t'i mbrilin, ka është zoti fitojnë dhe me këto lekë do të shkoj në parti. Wuhuu, parti! Ka e rikë më më shumate. Fëmi në këtë nga era të, surite, surite! E po të vesh në vitë të tretë. E të të ngejt një orë, dhe mua, betën e vi paris të dhe unë ja, betën ty të kam parë. Po të shpate, ideja jo të sigurishte. Po si të duash, i bajme dhe për të njërë të jasë. Ha? E o të ishte këtë tja? Jore, talër mu, me la mendja mua. Po në të duje si dy pala, që s'to apre mendja fare, fare! Pala që ojë e rejti, mora vesh! Ne! Iku, e? Iku, iku! Lekinje! Thank you.
Ai banos bun, tătăra ai băi câta. O să banos?
Bo, bo, që ta shi ma vunov këtë të mdore. Se punon së mame, vëndot, luas dele, dera, lo, gjërat bukra. Po e bërin, që të jetë e bërë. E da, emrin do të abem Jorgo. Unë jam ti, ti Jorgo, kala. Kalandra, kala. O, Jandra, unë jam ti, Jorgo, kala. Kala. Shkoj sa uri, ta një të trebojë punë që do bërë, shena. O, fa, vendin të trebojë më ati, se kam bërë trejti të rukem më për fera, jo, men, në asfarë. E, lare, Jorgo, e, lare. Erva. Thank you.
Thank you.
Onakana. Onakana. Thank you.
zemrë e lali. Ajde, në në lako, më zbëj shku. Ore, nuk ka diqë, nuk ka me ndurë, sa ki qanë se në me ty pote. Diqo, diqo. Ja, fjallës e që sot e tuti do t'i bëjmë bashkë mësim, d'akor? E, pa gjepa, kush do një dzesën i njëri dhe i pesës? E, lali, bravo! Kam shumë krenarë për ty, lla. Dhe në që se jemi këtu, shikomi pak që kam se në reqje. Ska si shpia? Nërsa kjo është për mamë. Por jam të aport jam,
se të duhet në të muaj ta parosh njërë. Po jetë ajo dhe pra shko, shto edhe me vëlla e me mosë. Për ti kështu, a i dhe në mera për mamin apo për dhejë dhe studimi? Për të treja, edhe për ty që zovat e terinarit. Po si me sara ti e ka që e banqë, a në gjishtë në ti në të dorës, po si e zovat të dhejë nuk e kupoj farë. Ne i ti, edhe ti e mërë të dyshim, plus që me satarja të do një tejtë pas provimeve. Unë nuk jam një njeri ka që ta, se të përë pjesë një kohë ka që të shkullëtër. Se, qëpa dhe shkash muna që nuk e të qeni ju? Nuk e di një atë shpërje, sa më shumë rime njërës, ashtë më shumë i të afashë. Sara, ashtë me pa që do me e të afashë. Sa do me dhe se që këtë Bo, se e mi, nuk shkon kështu, nuk qërë A mas dhe si pasport, ti vetja ke vetë të nofë maj lindë, sa për e të... Kjo është e vetej. Po më duke se ta fashë me ndodhi për shanë në Greqi, apo jo? Do për t'ishtin basketuese dhe mija më të mira. Ajo do për që pro ati këtë që nëmë e quaj ta marina. Do i do për marina. Po e ti jam o që por laj e një batutu. Për një moment e do pasë mi të shokë në batutu. Nuk në qoj dhe në fund për ba. E quaj ta ashtu sepse unë dhe ajo mërë dhe shumë mirë. Ore ishte sfida me bukur e i testime për të temë. Sfida e lahtashve paska që. Unë në zova si të ndohë të jashtë. Kërse ajo në mësoj si ta mje, pa në vizur. Tani e për e barë, gjendo, ti si për kështë e për fiksu. Ore, ju nuk dojnë të më kuptojnë nga po shfarta, e kam shumë seriosisht. Ajo ishte një kryes kashë e kërëshme sa që... Ajo ishte me gërsheta, ajo ishte të të me të peq, pa së do të e mda për veti, pa të marjo nuk do të le. Ore, në vini të marjo se më të shmanë të pojo fe. E kam shumë seriosisht. Ishte një kryes shumë e kërëshme, ja. Ta mëndë si majtë. E sërte me dhe i shprejës dhe me të bise që tisti më shumë se batutat e njërëshme. Dhe maksimum i kërësis një shtu, të vjen të tem që kemi ofenduar edhe kafshin, jo vetë njëri. Në pala të rëma njëri, më fatë. Sara, të gjithë të komodinë. Si ka mundësi që transformove kështu? Nuk e di. Udhëtimi normal. Punë në Greqi, drejtoria, kujdestarja, ti dhe shokët, së mullja mami, dëshira për shkollë, besimi dhe vendimi që i kësha për Zotin, e, nuk e gjithë, nuk shta gjithë shkanda. Po kërë dëshuria për kapshë, të familë? E, në që më kujtove se sa kanë thënë. E mba në nda të e sinë që bëra për delë në bardoshe dhe mëna ditën e parë në lidesi. Po, si jo, bashkë jo që për mërësuesit e dobe për e si ja. Ishte ka që e bukur. Të mos ajo pjesa për tregoje se si prave që për asaj ku pishet po, e që si të shenë në sisi ku për vëqeshte. A, pisa jo. Dhe ta në gjeje pa. Gjeje, gjeje si akësha dhe njëmë. Sara! Lenti, ti si do e bësh për shkollën? Po, ku di unë asë të nësarë? Unë e ola edhe në Tiranë, edhe në Korçë, edhe në Elbasan, po, nuk e di. Qëpa ke? Me do se se ka, ekonomi nuk është më aplikant, apo? E, ashtu e. Mi si do, ti profesor Gjerman që njëm, do të vi dita që kushto që do të drejtoj në një biznes, do të kemë baruar të paktën bashkëlor për ekonomi në biznes. Sa di që me po ka shqipe në ajë, apo ke përdoj nga në kërse për Gjermanisht të jemi? Po jo, ma e ka, që në nëzë dhe njështë i këtu të këtë Jo, nuk bëjë tja të da të nashtu i sërishë. Po më do shtë da shkoj të fanohë në korqë. Jo për gjepo, shko shtetërore, nuk kushto shumë, a fërja me të pradicit, me këtë rast të ndike dhe në e punë, të tonë. Po kjo punë e rinjës? E po shtua, bre stara. A i thot, do ati e pra familje, si thua, pri Gjermanishtëve dhe i pri Gjermani. Jo, nuk bëjë tja e me për emigrim shumë. E provova njerë dhe nuk jam nejme. Po vende ju një ka të gjitha mundësi. Po e një të gjithuar, a të regulojt. Pas taj, një të shkosh të do. Po së të pinë më të emër se familja dhe ta pajla së kusë, a pajla. Jo, e kam të një kërësitit që është atje. Ti e kalove intervjizën dhe të testi matematikës dhe anglishtes, që dalë mirë. Që se në në njerë si mundësi, që pashtu ati ka dhe studenta vete të huaja. Ma, studenta vete të huaja.
Tani, jem duke a mos në një që shkëqeja, po ti jemi fundë të klasë, se nuk e du tojte. Lindë, ti a i që gjithë të bësh, por në gjash muash nuk ti e një pjallë në anglisht, dhe sot ke marrë në tërshim, ki pak dhe vlerësim. O, mama, ja! Mami! Mami! Si e, jem më mirë tani, mund të icësh? Po, bir, zoti, ti dhe anë e kristi më datë forës, por nuk ka marrë në të meni lajtë një. Dasësisht, u takova me t'i kështë që ka për qëka për të këta. Shoku me këto dëtë shkatë e ndora në mesë. Si nga Harvardi po më dukesh. Po shuaj ka cili universitet bizë, nga mbi dhe gjopë. Sa një milion se universitet e kanë kompetitë? Po, e vërtej. U vi nga shkolla e lartë në Nëmarje Lituej. Ah, po. Bravo, Lejti. Bravo. Ore, shumë. Ajo puna qëte e pra anglishtin. Po unë që ti, e gjermanishtin. Verë që e të bja të nga ju. Dhe t'kesh anglishtë dhe t'i bejnë në bëni dhe me sadare jo t'u një. Dhe kemë barbuar për vete shkollë, dhe i pa më qeshë. Jeta është e lahtarshme për tekë, por arsimi e bërë më të du. Arsan! Erla! Ideal për dhe dhe zarë. Në duham të jakim një porosit.